Para gjakun piket e poshtë si kungu. Po qysh i dul, ja bënë tjetën e shtatzanisë aty kur gjë. Po, po ja ka. Ja, ato kum deshtu. Pa aty ka, e dul pozitiv, dul pozitiv valla. Ah, mirë. Po nuk i dul me pare, nuk i dul me pare, kalë. Po, do me thonë ju keni shku me bo testin. Largo pak ma qaneshe. Po. Na isha. O, no, urno, fol. Po, po me ne shkova me bo testin, ne. Po? Ama këtë në Me tëra përshkën ma që këni se kë, këgja përdh e ta qynë bluzë. Që ta për të mënën. Shkova me bo testin, po një me edhe testet ishin prej. Këty në herë jenë ko me guj, me guj, me herë jepsha. Po. Tash e kishin bo testin me hun, me hi, me hun, me Ti me hun ja dënë, se gjithë kun ishte hun. E. Po, për me hun, këm... Në unë s'ka. Tash asë. Dy herë e bona testin. Dy herë. O, për një pikë s'mujsha me dol pozitiv. Për një këll, për një Gjithë ma prishke një këll. Një këll, pa qa gjoti, pa vesh me tretën, me vërtetën e dha, e dha në shtetit, e të marrë, e të marrë që të As qenë nuk privat. kopjova, as nuk qyë, po krejt të natën kom mësu e me tretën e dhash dola pozitiv. Unë pozitiv, unë edhe çudita, unë edhe çudita, pasha çudita. A po më kamera, unë edhe çudita qysh e dha. Falni, unë falni, çudita falni. qysh e dha. Falni, qysh e dha, çudita se veç pak. Qysh e dha çudita në shtet, pa desë tash, a ka kopjua kam çudita, disa ne, e të çfarë privat. Të dha dha aty pozitiv se familjarisht ajo negativ, edhe gjakun ke ka zero negativ. Eh. Mirë, a u vetë izolu të mandej ju? kush? Pa. Ju më vetë izolu 14 ditë. Jo se ju më vetë izolu vetë. Po e kena izolu shpin. Plus e kena shti edhe në zemin me qatë harë. E kena ena për Pa shpi. kena anë. Po, Pa a? kena anë, po ti pa kena anë. Ja, pa kena anë. Se na familjarisht na ko pozitiv. Pa pozitiv. Pozitiv na. Pa. Pozitiv i na, i na ko i na edhe kërkuna si kena Edhe kallzu. Tash kërkun. del janë Prishtina në PDJ pozitiv. Krejt lojë me kallzojnë për ta. Ja, pa. Dur filioni Ja, pozitiv. Ja, pa, qashtë. Po, po. Ma na s'kena bot mo dhe këtë Po, punë. Ja, valla, pa, Ti qashtë, zoj, qashtë. ti Ha, zoj. fal gjej? Fal Edhe gjej? që në shpi dush me vnu maskën. Shka? Masken? Maska? Maske, pa. Edhe ti si pacient dush me vnu maskën. Kur, Qa, të lëshëm e kena pos mos.